I shumë kërkuari Salah Abdeslam është plagosur dhe arrestuar nga forcat belge gjatë një operacioni të zhvilluar në lagjin Molenbeek të Bruxellit. Lajmi është konfirmuar nga Ministri i Drejtësisë belge dhe Burime Policore. Si pasojë e shkëmbimit të zjarrit, ka mbetur i plagosur edhe një tjetër person përveç Abdeslam. Salah është i dyshuar i sulmeve të Parisit në nëntorin e kaluar, ku 130 persona humbën jetën. Kryeministri i Belgjikës, Charles Michel, është detyruar të largohet më njëherë nga samiti i migrantëve BE Turqi, i cili u finalizua me një marrëveshje që pritet të implementohet që prej kësaj të diele. Më herët, shenjat e gishtave dhe gjurmë të tjera të Abdeslam u gjetën gjatë pastisjes së një apartamenti në zonën e Molenbeekut, të cilat siç duket kanë shërbyer si indicie për arrestimin e tij. 26-vjeçari shtetas francez i lindur në Bruksel kishte jetuar në Molenbeek para sulmeve të 13 nëntorit. Ai besohet të jetë kthyer në Belgjik më njëherë pas sulmeve ku vëllai Ibrahim hodhi veten në erë. Zyrtarët kanë identifikuar shumicën e personave që besohet se kanë kryer sulmet. Shumica e tyre vdiqën ose gjatë sulmeve ose janë vrarë në sulmet e mëvonshme të policisë. Më herët gjatë kësaj jave policia belge kreu një bastisje në një apartament në periferi të Bruxellit mbi dyshime për terrorizëm. Por gjatë operacionit tre persona u kundërpërgjigjën me armë zjarri. Si pasojë, tre oficer policie u plagosën, ndërkohë që një prej tre personave që ndodheshin në apartament humbi jetën. Ai u identifikua më vonë si Mohamed Belkaid.